koncentrimi jam më i madh në fillim dashmës është me u kthyr kom dasmorve apo din me lut vallën. Ti në bas të hapave vren në çfarë ritmi ata më shumë flajnë. Edhe në bas të qehrës fytyrës ka raste që e merr vesh. Ajetu e kënaqsh mysafirin, e dush me qenë kujdesshëm. Koncentrimi jam më i madh në fillim dashmës është me u kthyr kom dasmorve apo din me lut vallën. Duhesh me qenë... Çfarë analize? Duhesh se nuk mund është tim me ja servu një valë, për shemëll, shkon me një tredhë edhe ti kënon një valë që nështë ata nuk e kanë fort për qefje edhe ti në bost hapave vren në qëfar ritmi ata ma shumë flajnë. Edhe kur ta vërtetoj që atë ritëm atë rëune koncentrona në qatë reportoarë se nuk du me maltretu mësafirin, se tash janë disa valë që na i thojmë jo dyshe, jo valë shot, jo allegro, jo këto ka ritëm 7-8 që nështë atë dhe më thonë ato trevat ku kultivot të pani ma shumë 7-8 që në kanë ma për zemër dhe ti dush më koncentru që atër për të arë. Kështu që me kohën sigurisht që e kuptan, edhe në bas të qehrës, ftyrës, ka raste që e merë vesh apo e shian po. Ajetu e knash mësafirin, e dush me qeni kujdeshëm. Shumë përgjithsi. Që e qere me qenë sa ma gëzush me saj për që ato arë. Bash. Bizar, të rëgove dhe në intro, i kemi 15 pytja. Kete drejt 5 prej këtyre, 15 pytjeve mos mund përgjith. Nëse veç... Nuk përqej. Ma mërmenja që më ka ndodhë në erë, po edhe e shojmë. Hajde, e shojmë. Kur dëshiron të refuzosh dyka, qëfar është të timi thu zakonesht? Nuk dhe me shku dykon, ose se di, nuk nështë ta është që ajo që ka njërë dhe më ka penalizu, por nuk më ka bo për shtypje se jëmë vetë vetja. Jëmë direkt, edhe sigurisht që arsynë këmë me të regu, i pëlqej si pëlqej ati, nuk është ashtë i problemi jemi. Pash, bo, dhe në kjo mu ke shkuptu pasaj, a? Njerëzit e marë nga njerë? Shumë shpesh, po nështë ta i vynë 2 mujt dit, ose 1 avë, ose 3 dit, me kuptu që se këmë pas keq, se në fund fundit s'këmë bot devim. Po i vjen që nuk i kursan kështu një herëzit zakonisht, mundosh me qenë direkt, si drejt për drejt, atë që e mëndon me... Si do mos me ata doshnit e mi po. A me një njërë që shonë ashtë a rol, edhe nështë a nuk këshyri me hi den që atë raport që me hi me qenë direkt. Okej. Një projekt që nuk du doni të kishit në arkiv, fare heq. Jini pishman, nësë si një pishman, ndështë ta vështisht nuk ju peqen si projekt, arsujtë ndryshme, se di. Jo, ma kanë bo dhe njërë këtë pytje, po nuk isha thonë që se jëmë konë shumë i kujdeshëm kërë konë bo për zgjedhën e reportoarit për plasim, se ti në darsma mund është më këtu gjithka. Se është darsë, mirë po kërë të metë dishka si dokument, si letër njëftimi joti, unë e konë pasë shumë kujdeshë. Edhe nuk kom nëj projekt që kësha thonë pëse e bona, jo. Për asë edhe një arsye të vetëm, së do shta dhe kuha... Bash për asë një. Okej, e përmende pjesën letër njëftim, me cresht, a cila këngë më ndonë që është letër njëftim jëtë maj mirë? Letër njëftim jëtë maj mirë. Maj mirë, cila këngë jëtëja? Për më ndonë për ka personalitetja, po kënga? Jo, kënga, kënga. Po... Jo këngë që cilëson vull, se di, e ke... Sigurisht që dueti me babin ka qenë Robi Plakët kur do në vetë, është një kongë që më të vërtetë. Definitivisht, po, bash. Punë ka me dekë, a konga ma dashtëm nështë konga vajzat janë lullet e jetës, që këmë kushtu 2 qikave të mija. Si i thirë shotat, ta shumë kujtojtë. Ditejen edhe herën, ajo ka qenë, do më thonë, që une e marë se letër një fëtim timi. Ok, super. Një këngë, ta është veç përbasan paka shumë dështalitet, që jeni të lidhur emocionalisht me të. Një për këngëve kështu, mbetin këto dyjat me shumë gjaz? Këto dyja mbesin këngë ma të dashtuna, po të deshta ma kikat është kënga që une e një shumë.